Horoskopi ditor e premte 11 tetor. Dashi, jeta juaj do të jetë ndriçuar sot dhe nuk do të mërziteni për asgjë. Nëse keni një lidhje, do kaloni vetëm çastet të lumtura dhe të bukura pranë atij që dashuroni. Si ju ashtu dhe partneri do jeni pozitiv dhe do merrni çdo gjë shtruar. Në punë do jetë Marsi që do ju jap më shumë dinamizëm. Do të jeni më të drejtë për drejtë dhe sipërmarrës. Në planin financiar gjëra do të fillojnë të kenë përmirësime. Demi, qielli do të hapet sot dhe do të lindin rrezet e para të diellit. Nëse jeni në një lidhje, do kaloni momente shumë të këndshme pranë atij që dashuroni dhe do ndiheni më të sigurt për të hedhur hapa më tej. Në punë, Urani do ju ndihmojë të realizoni në mënyrën më të mirë projektet e nisura dhe do merrni plot vlerësime e falënderime. Financat do të jenë më të normalizuara. Binjakët, pas një periudhe jo shumë të begat, sot problemet do të mbarojnë dhe do shihni më me shumë optimizëm të ardhmen. Nëse keni një lidhje, do i shprehni edhe më shumë ndjenjat dhe nuk do të ndjeni për asnjë moment mërzitje. Në punë, ambicia do të rizgjohet dhe do të keni më të lehtë nga më parë për të arritur objektivat që keni vënë vetes. Buxheti nuk do të jetë i shkëlqyer, megjithatë me një menaxhim të mirë do ja dilni më së miri. Gaforia, përgatitni për një ditë ngrohtë dhe emocionuese sot. Nëse jeni në një lidhje, do e forconi edhe më shumë marrëdhënien dhe do luftoni fort me rutinën që ka filluar t'ju pushtojë. Pasdite, çdo gjë ka për të qenë më e bukur. Në punë, mos prisni të arrini asgjë vetëm me ndihmën e të tjerëve, por bëni edhe ju përpjekjet tuaja. Pozicioni i Plutonit do të bëjë që edhe buxheti të ekuilibrohet goxha. Luani, shpesh do të ndjeni të pafuqishëm sot dhe nuk do arrini dot të hidhni hapat që keni menduar. Nëse jeni në një lidhje, duhet të bëni të pamundurën për të ruajtur një klim të ngrohtë. Të shumë do jenë persona që do të mundohen t'ju prishin punë, prandaj bëni kujdes. Në punë vështirësi do ekzistojnë, por kjo nuk do të thotë që ju ta lëshoni plotësisht veten. Sektori i financave do të jetë me shumë fat. Virgjëresha, planetët nuk do i keni në krah sot dhe nuk do të keni një ditë shumë të mirë. Nëse keni një lidhje, marrëdhënia juaj nuk ka për të qenë më aq e fortë sa më parë dhe kjo për shkak të mungesës së përkushtimit nga ana juaj. Do i përkushtoheni më tepër familjes dhe punës sot. Në punë do jeni më guximtar dhe do filloni një projekt të madh. Për financat, kombinimi i juve nuk do të jetë i favorshëm. Peshorja, mirë është që gjatë kësaj dite të bëni një bilanc të jetës tuaj dhe të merrni disa vendime. Nëse keni një lidhje dhe dyshoni se partneri nuk po ju qëndron besnik, më mirë flisni hapur me të dhe zgjidhni një herë mirë çdo gjë. Në punë, menaxhojini me shumë kujdes çdo gjë dhe keni për të parë që do realizohen të gjitha planet. Buxheti do të jetë i mirë dhe mund të arrini të shlyeni çdo borxh që keni marrë. Akrepi, her pas herë do të jeni me nerva sot dhe mund të debatoni ashpër me këdo që do ju dalë përpara. Jeta juaj në çift mund të ketë edhe momente delikate, por në tërësi gjërat kanë për të ecur goxha mirë. Mes jush nuk do të ketë asnjë problem. Në punë nuk do doni as pak të dëgjoni çfarë të tjerë do ju thonë dhe duke vepruar me impulsivitetin e kokëforcin mund të gaboni. Buxhetin do dini gjithmonë si ta menaxhoni. Shigjetari, bëni atë që ju thot zemra sot dhe nuk keni për të shkënjur në asnjë moment. Nëse keni një lidhje, mendoni për ndonjë udhëtim në ditët e vijim, sepse do t'ju bëj mirë. Gjithsesi, gjatë kësaj dite, emocionet që do përjetoni do jenë goxha të forta. Në punë nuk duhet të shqetësoni për asgjë, sepse planetët do i keni pranë dhe shpenzimet do i shtoni goxha, por situata do të vazhdojë të mbetet e mirë. Birçapi, dita s'pak problematike kjo e sotmja. Nëse jeni në një lidhje, marrëdhënia juaj me partnerin do bazohet tek bashkëpunimi dhe mirëkuptimi reciprok. Do jeni shumë më të afërt me njëri tjetrin dhe do dashuroheni pa dorashka. Në punë, do dini të bëni përpjekjet e duhura dhe gjendja do të përmirësohet. Kolegët të vjetër mund t'ju besoni pa frikë. Jupiteri do të jetë planeti që do ju mbrojë financat. Ujori, gjatë kësaj dite, do arrini të ruani optimizmin dhe disa takime të reja do ju bëjnë të reflektoni më mirë. Nëse keni një lidhje, përgatituni për momente shumë të veçanta e të privilegjuara. Do të dashuroni dhe do ju dashurojnë me shumë pasion. Në punë, do jetë një ditë interesante, do ndërmerrni iniciativa, do jeni më të vendosur dhe keni për të arritur lart e më lart. Financat mund të kenë edhe ndonjë tronditje të vogël. Peshqit, dita e sotme do të varet tërësisht nga mënyra se si ju do silleni e si do veproni. Nëse keni një lidhje dhe shihni dikë tjetër me adhurim, do të fillojnë debatet e zjarta me partnerin dhe mund të arrihet edhe në ndarje. Nëse i përkushtoheni partnerit, të ndjeni vërtet mirë. Në punë, do ju kërkohet gjatë gjithë kohës ndihmë, sepse ju vlerësojnë më të mirin e grupit. Gjendja e financave do të jetë aq e mirë, saqë duhet duket sikur keni fituar ndonjë lotari.